Se fokut në fund një koment lidhur me të rinjt dhe qasjen e tyre me librin. Një anketë e fundit ishte shumë shqetësuese lidhur me qasjen e të rinjve me librin. Shiko, aty kishte disa kontradita për mendimin tim për lezimin. Po, posa saj të gjithë jemi të vendishëm që të rinjt e larguar nga libri. Edhe pa atë indeksin. Shiko, thimi, kjo është pjesërisht e vërtet, sepse ky diskutim do të sot edhe në vëndën më të zhvilluara. Celulari është ai që është bërë një organ plus i trupit të njeriut. Edhe për librin, ka metoda dhe mënyrat të tjera se si e lexon librin. Për shembull, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Itali, në Angli, në Gjermani, ka programet veçanta që libri nuk lexohet më, po vendos kufjet edhe dëgjon një roman të lexuar madje edhe nga vetë autori. Por prap, nuk ka si libri, unë jam, nuk ka si libri shkruar, pra si e biblioteka që ti ke pas krave. Nuk da mbushësh me CD. Po pra, dua ta prek dhe libri është edhe intim. Libri ka një mënyrë të veçanë se si e lexoj unë dhe çdo lexues e di vetë se si e lexon dhe në mendjen e tij ka ato konsciencë dhe ato të veta. Sa do ta lexoj autori, nuk është ajo se si e lexoj unë. Mua libri më shijon se si e lexoj unë, prandaj ne themi ka lexues të mirë, ka lexues mesatar, ka dhe lexues të keq. Ndërsa kur e lexon autori, e ka lexuar ai dhe ti thjesht si heroizmi popullit tonë në shekuj në Radio Tirana në vitet 70-80. Kështu që megjithatë thash që ky është diskutim sot vetëm dhe në botë. A janë larguar të rinjt? Unë shikoj brezin për shembull të Tim Biri që është 15-16 vjeç, nuk më rezulton që janë larguar. Ata kanë një mënyrë tjetër të lexuari, por në disa me disa zhanre ata mua më duken më shumë më të informuar edhe se sa brezi ynë që lexonim, kishim vetëm largëtim leximin. Kështu që nuk do thoshe që janë larguar, po mënyra se si lexojnë është ndryshe nga ne. Nuk lexojnë ata si ne që menim librin, futëshim në dhomën tonë dhe lexonim aty dhe kjo ishte. Jo, ata lexojnë shumë ndryshe, komunikimi i tyre me njëri tjetrin për një libër të caktuar është ndryshe. Ajo që mua më shikon dhe si kontradikt është që a është masive kjo, leximi? Jo, nuk është masive. Ajo 82% që kanë nxjerrë në një sondazh, mua unë dyshoj shumë te ai sondazh, se varet se si është bërë sondazhi dhe kush e ka bërë. Kështu që te kjo ka shumë diskutime dhe ha shumë diskutim kjo. Okej, Gjafoku, kthehemi për të folur për gjëra jo kaq të bukura se libri, për fatin e keq. Do ishte bukur të flisim gjithkohon për librin. Do ishte gjëja më ideale. Sipris.